Puna e fotografit shqiptaro-amerikan John Milley ka tashmë një shtëpi në qytetin e tij të lindjes. Ndërtesa simboli një orsi shtëpia rëmune është kthyer në muze, kushtuar artistit me famë botërore. Aty janë ekspozuar 240 fotografi, por edhe elemente të tjerë që kanë në fokus jetën dhe punën e tij. Për Korçën, do të thotë një tjetër vlerë të pasurisë kulturore dhe atraksion për turistët. Këto muzeume janë në fakt pika të rëndësishme referencë të qytetit tonë. Ndërsa për përfaqësuesit e qeverisë, është treguese si trashëgimia mund të kthehet në zhvillim. Ja vlen të vish për ushqimin, kuzhinën, ja vlen për pazarin, por ja vlen të vish edhe për muzet e Korçës që tashmë janë një furor fantastike. John Milley, një si fotograf që përdori për herë të parë fleshin elektronik dhe fotografimin e lëvizjes. Dhe muzeu krijon mundësinë që të gjithë të marrin një fotografi, si kjo që fotografi shqiptar i bëri Picassos.